Ka ndonjë opsion? Na vash. Kur dron? A ka shteti mekanizma për të ndërhyrur për ta redukuar çmimin e naftës? Cilat janë? Dëgjoni, do i them atë. Do ndërmerrni amendament? Për çfarë? Për heqjen e taksave nga çmimi i karburantit. Unë jam kundër. Jam një nga ata që janë kundër prekjes së taksave me presion rrugët. Sepse normalisht politika fiskale nuk bëhet në rrugë. E mbi gjitha, transferimi i përgjegjësisë sociale nga shteti te tregtarët, për më tepër tek tregtarët që abuzojnë, për mua është e papranueshme. Përgjegjësia sociale për stresat nevojë, për të varfrit, për punëtorët, për buqit, për stresin e mesme, pjesërisht duhet ta mbajë shteti, nuk mund ta mbajnë tregtarët. Për më tepër tregtarët që abuzojnë apo janë integruar vertikalisht nga shumica deri tek pakica. Do i bashkojnë protestën së qytetarëve? Jo. Vjen keq. Pash dje njerëz atje, nga së rajon, nga sëra e politikanëve, që mbajnë përgjegjësi shumë të rëndë për atë që ka ndodhur në tregun e hidrokarbureve e mbi gjithan industrinë e naftës për vite tëra me radhë. Ka aty njerëz që kanë dhënë kontribut domethënës në grabitjen e vendburimeve më të rëndësishme të naftës e të gazit në këtë vend. Ashtu siç pash civilist që janë hajdut banal. Ju hapni dhe juve ekranet këtyre hajdutve banal dhe si kërkoni asnjëherë, ore ku ke punuar ti? Kam punuar në sektorin publik si përfaqësues partiak, kanë vjedhur atje e tani bëjnë civilistin. Me këta unë s'kam lidhje. Dhe e fundit fare, pash bandit rrugësh. Bandit rrugësh me Rolex nga 10.000 euro në dorë e me xhupa nga 1.000 euro të ngrohtë, më thënë që dalin atje marrin mikrofon e thrasin Shqipëri etnike. Kishte edhe qytetarë. Tashin vjen keq. A, për qytetarët do dëgjoni pak më. Zoti Braçi, po roli i autoritetit konkurrencës, cili duhet të jetë për dalur mos problemin. Mos më pyesni, ju e dini qendrimin tim për ndryshimet e bëra në autoritetin e konkurrencës, e sidomos që pas çështjes së famshme të çmimit të grurit dhe të miellit për bukë, me ato autoritet un kam ndërprer çdo lloj marrëdhënie edhe kështu publike. Domethënë nuk është e drejtë për detyrë. Nuk mundet. Si? Përgjithësia është e drejtë për detyrë për ndryrë. Mfal. Të rritet çmimi. Nga darka në mëgjes, me 400 lek, me 20 lek, dhe autoriteti konkurencës, të rritë bëjë se irë, kjo është që atë thëmë. Falem derit.